Kryeministri Sali Berisha inauguroi përfundimin e rekonstruktimit të Fakultetit Ekonomik në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Gjatë fjalës së rastit, shefi i qeverisë zhveshi fjalorin nga terminologjia e fushatës dhe u përqendrua në projektin e tij të hershëm të Ullirit dhe drurve halor. Universiteti juaj po udhëheq një nga projektet më të rëndësishme kombëtare në fushën e bujqësisë, atë të Ullirit. Së bashku pak muaj më parë inauguruam impiantin dhe prodhimin të fidaneve. Rektori më informoi se kanë çelë ato. Por ndërkohë, polson shtat një program tjetër më i madh kombëtar. Dhe ky është programi i harrorëve. Kryeministri Berisha gjatë vizitës së tij në Universitetin Bujqësor, i cili ka dhënë kontribut në zhvillimin e bujqësisë në vend përmes projekteve të ndryshme, tha se qeveria do të mbajë prioritet rekonstruksionin e universiteteve dhe krijimin e kampuseve universitar.